Në pikërisht për të diskutuar për këtë çështje, kemi ftuar gazetarin Adi CNN, Jul Kasapi. Jul, mirëserdhe. Faleminderit për ftesën. Atëherë, Jul, pyetja e parë është, a pati surpriza faza për zgjedhjes, pra për kandidatin për drejtor të përgjithshëm policisë? Unë mendoj se nuk ishte surprizë fare. Emri i Prodhës përflitej të paktën në rrethet gazetareske prej më shumë se një javë. Dhe ajo që, ose të paktën pikpyetjet e mia janë pse erdhën edhe 5 emra të tjerë kur ishte përzgjedhur Ilir Prodha. Se nëse sjellim 5 emra të tjerë, atëherë mua më bën jo të dyshoj, po të them se ndoshta janë emrat e rinj, të cilët projektohen për drejtoritë e qarqeve ose drejtoritë më problematike. Kur shoh Ardian Çipën aty, mendoj se ndoshta mund të kërkoj policinë e Tiranës. Pse? Sepse Zoti Vocaj nuk kandidoi për drejtor të përgjithshëm dhe mund të ketë lëvizje. Kur shoh Neritan Nallbatin, shumë i vjetër për mendimin tim, radhët e policisë së shtetit nuk është se do bëjnë ndonjë gjë, ose nuk është se ka bërë ndonjë gjë, është në policinë kriminale, mendoj për ndonjë drejtori tjetër problematike, ose siç mund të jetë Elbasani që vetë Zoti Prodha apo lë. Sa i përket emrave të tjerë, Altin Mena, një kandidat potencial, të paktën mendimin tim, ndonë se e kam thënë që do të jetë një breziri nën 45 vjeç, dhe ashtu ndodhi, drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit, 43 vjeçar, Ilir Prodha, i cili tashmë do të jetë nën drejtimin e 12.000 punonjësve të tjerë të policisë. Edhe Altin Mena, zëvendës drejtori i policisë së Lezhës, me një karrierë gjatë. Dhe ndodhi ajo që faktikisht tha dhe ministri i brendshëm Komisionin e Sigurisë, që do të policia ose stafeta do i kalojë gjeneratës së re, dhe ashtu ndodhi. Do të bëj një pyetje, a i vuri një pikpyetje këtij emri fakti që SPAK-i i sekuestroi telefonin pra përpara kandidimit, u verifikua për dekonspirimin tani dosjes Çopja? Tani, nëse SPAK sekuestron telefoni, nuk do të thotë me do e mos se je i akuzuar për dekonspirim. Tani, gjithë i dim, ose gjithë kemi raportuar për lajme tila që kryen e hetime, por me sa duket, Zoti Prodha ka dali pastër, sepse në procesin e vlerësimit figurës, apo të personalitetit, punës, ka qenë sigurisht paktën pjesës së figurës apo hetimeve që ndodhi, ka qenë e përfshirë dhe prokuroria e posaçme, e cila ka dërguar informacion Komisionit Vlerësimit, dhe me sa duket Zoti Prodha ka qenë i pastër dhe mori pikët më të larta. Nga informacioni që unë kam pasur edhe në gradën drejtues, ka qenë një ndër oficerët që ka marrë pikët më të larta, me sa duket u ka mbushur mendjen, ndoshta dhe Komisionit Vlerësimit, ku ka marrë pikët më të larta. Të paktën ky është informacioni që unë kam, edhe me shpalosjen e projektit ti për policinë e shtetit, me sa duket është emri që edhe vetë Ministri i Brendshëm ka dorëzuar në zyren e kryeministrit. Nuk e kuptoj këtë pjesën e emrave tjerë, ndonë se unë kisha dyshime, pa ta thënë që do ndahet mes Menës, Skënder Hitës dhe Prodhës, kjo ndarje ndodhi, sepse jemi në një brez të ri, në një generatër e pra një brez nën 45 vjeç. Për mendimin tim është një hap i rëndësishëm dhe i mirë për policinë e shtetit. Kishte garë, pavarësisht se është një post politik deri diku, sepse post politik deri diku jo, por është post politik sepse firmos kryeministri, megjithatë do të shohim se çfarë do të ndryshojë në radhët e policisë shtetit, dhe ajo që unë dua të shoh është se si do të ndahen drejtoritë e qarqeve të policisë së shtetit. Nuk është vetëm Tirana, nuk është vetëm policia e shtetit, por janë të gjitha drejtoritë si Elbasani, që po lihesh, Elbasani është një qark problematik. Zoti Prodha ka qenë në operacionin që është bërë për arrestimin e Nureddin Dumanit, bashkëpunëtorit drejtësisë. U akuzua tashmë së fundmi për dekonspirim, po një tjetër operacioni kaq të madh për grupin kriminal Çopja, megjithatë ka qarqe të jetë problematike në Shqipëri, ka ngjarje të cilat mbeten ende pa autor, do të shohim ndoshta dhe nga vetë eksperienca e Zotit Prodha që është marrë me hetimin e krimeve, nëse do të ndryshojë diçka, sepse do të shohim nëse do të ndryshojë diçka. Pa ju futur pjesës politike, më pas si u zgjodh apo pse u zgjodh. Duke mbetur te faza përzgjedhëse, a ishte një tjetër handicap për jashtimin e rregullit që të marrin pjesë edhe oficerët me përvojë, por që nuk janë policë?
Që sot nuk punojnë policisë. Tani rregulli ishte që duhet të jenë oficer me grad të lartë dhe që janë pjesë ose janë aktualisht në radhët e policisë së shtetit. Ndoshta ky ishte eliminimi ose kjo shërbeu që të eliminoi zoti Prenci, më pas kishte handikap, jo handikape, po kishte histori tjera me shkeljen e etikës nga njëri prej kandidatve, apo dhe kandidat tjerë të cilët nuk janë pjesë aktive e radhëve të policisë së shtetit. Por më shumë se sa kjo, mbetën 11 kandidat tjerë dhe pse jo të paraqiteshin të gjithë kandidatet tjerë, jo si pas listës emrore, jo si pas rendit alfabetik, por si pas pikve të akumuluara, sepse unë mendoj që edhe pikët duhet të publikohen nga komisioni i vlerësimit, se u tha kush është komisioni, pse mos publikohen dhe pikët, pse mos thuhen dhe pikët, jo... Ministri jo, do t'i publikojmë dhe pikët. Po duhet të, jo, duhet ishin publikuar pikët, dhe jo të vinin 5 emra, ose të paktën të vinin të 11 kandidatet me pikët respektive, me platformat e tyre, se mendoj platforma për policinë e shtetit është një platformë e cila prek drejt për së drejti qytetarë, dhe qytetarët janë ata të cilët duhet të kenë, ose duhet të jenë të informuar, cila ka qenë platforma e zotit Proda, cila ka qenë platforma e zotit Hitaj, e Menës, e kështu me radhë, dhe mendoj se... Duhet ishte publikuar, jo do të publikohet. A u zhvillua ky proces jashtë faktorëve ndërkombëtar, pra a e monitoruan apo jo ndërkombëtarët? Tani ministri i Brendshëm dhe në Komisionin e Sigurisë tha se ky proces është monitoruar nga ndërkombëtarët, nga misionet që ndjekin policinë si Pameka apo ICITAP, kjo është diçka e mirë. Megjithatë komisioni, përbërja e komisionit deri diku është prapë lidhet ngushtësisht Ministria e Brendshme me Policinë e Shtetit. E kuptoj, por pse mos ndodhte e kundërta, për shembull që komisioni të përbëhej nga po marr një rast për shembull nga pedagog, pse jo? Pse duhet ishte komisioni pjesë përbërëse e Ministrisë Brendshme, pra sekretari i përgjithshëm i ministrisë, një zëvendës ministri i brendshëm, kreu i AMP-s. Tani të gjithë ta drejtues e kanë kaluar vetingun, se duhet jetë dhe kreu i AMP-s apo sekretari i përgjithshëm padashur të ofendoj. Po ideja është që pse mos kemi një komision të jetë ndryshe, një komision akademik ndoshta ndonjëherë për zgjedhur dhe drejtuesin e ri të policisë së shtetit. Ne kemi parë raste të ndryshme me Këshillin e Lartë të Drejtësisë, nëse nuk gaboj, në komisionet parlamentare që ka pasur akademik të cilët i bënin pyetje. Ne kemi parë çuditëra aty. Qartë. Ju e cekët pak më parë, por le ta rithem më të zgjeruar. A ishte i nevojshëm për policinë ky revolucion? Unë mendoj se ishte i nevojshëm. Ne faktikisht nuk patëm mundësi të shihnim Gledis Nanon, ishte drejtorin e përgjithshëm të policisë në potencialin e tij të plot. Nuk patëm mundësi kjo dhe për shkak të disa ngjarjeve të cilat ndikuan, në rikujtojmë dhe një herë ngjarjen tragjike ku një fëmijë humbi jetën në Himar dhe u përfshi një efektiv i policisë, i Elbasanit, i policimit në komunitet. Por mendoj se tashmë kam rritur radha e kësaj gjenerate të re dhe unë jam pro kësaj ideje, sepse nuk mundet të kemi po ata njerës, po ata drejtues të cilët ndonë se kanë drejtuar policinë e Tiranës, policinë e shtetit, të gjitha qarqet i kanë marrë me radhë, të vinë dhe njëherë. Të vinë dhe njëherë, vetëm duke ndruar drejtoritë, sepse emrat kanë qenë po të njëjtët, kësa i herë po shohim një emër të ri, dhe pse jo, të shohim dhe punën, apo dhe platformën, apo dhe idetë, por, si që thash, duat shoh se cilat do të, ose cilët do t'jenë emrat në policit e qarqeve, sepse aty kuptohet se do të mbetemi të ki njëti mentalitet, si që ka ndodhur që gjithë këta emra, po të njëtët emra do ndryshojnë qarqet dhe këtu nuk ndryshon asgjë në goditjen dhe i krimit, apo do t'kemi sërish, apo do t'kemi një frym të re, se unë mendoj se Zoti Proda do t'si edhe një frym të re në policinë e shtetit, dhe pse jo, si edhe emra të rinë në drejtimin e qarqe. Emra të cilët me punën e tyre kanë treguar se godasin krimin, me punën e tyre kanë treguar se hetojnë mirë, sepse policia shtetit është ajo. Policia është ajo që heton. Më pas vjen prokuroria, se të gjithë e dim këtë, policia dorëzon dosjet në prokurori, prokuroria më pas merret dhe në njëherë ja këthen policisë që hetojë sërish. Dhe pse jo, të
ketë dhe emra të ri, njerëz të cilët me punën e tyre kanë arritur aty ku janë si vetë Zoti Prodha, i cili nga viti 2005, që në kohën e ish ministrit brendshëm Sajmir Tahiri, ka qenë radhët e policisë, 19 vite karrierë dhe ka ngjitur shkallët një nga një. Nuk erdhi drejtor, nuk erdhi që në fillim drejtor, siç shohim, jo vetëm polici, po kudo. E pikërisht, do të ndalesha pak atë që thatë ju, emrat e rinj, ndërkohë jemi mësuar vitet e fundit që emrat e vjetër si në rang ministri, ashtu dhe drejtori janë atakuar gjithmonë nga ana e opozitës. Pyetja ime është, a do të atakohet, parashikimi juaj, a do të atakohet emri i ri i drejtorit policisë nga ana e opozitës? Në aspektin politik patjetër që do atakohet, sepse të gjithë do të mendojnë që u vendos një person apo një emër, që rëndësi ka se kush është ky emër për zgjedhjet. U vendos posaçërisht për zgjedhjet, ky emër patjetër gjithmonë për zgjedhjet, u hoq ish drejtori i përgjithshëm i policisë Zoti Rumullaku, pse? Sepse ka qenë drejtor edhe në kohën e Partisë Demokratike dhe u vendos një emër, cili emër në cilin qark, qarku e Elbasanit. Çfarë ndodh në qarkun e Elbasanit? Kontrollon krimi. Dhe me sa duket edhe ky drejtor në një qark ku kontrollon krimi, ka rënë ujdi me krimin, domethënë këto janë histori politike, por unë mendoj që është një hap i mirë për policinë e shtetit. Kemi një emër të ri, kemi një gjenerator e dhe unë besoj dhe mendoj se do të bëhet diçka jo vetëm për drejtorin e përgjithshëm, se në fund të ditës drejtori i përgjithshëm i policisë aspektin menaxherial ka, por se si do ta shpërndajë ai punën në të gjitha qarqet e vendit. Pyetja e fundit, vendimi merret ditën e nesër apo jo, të mërkurën nga qeveria. A mund të kemi ndonjë surprizë ku kryeministri mund të mos jetë dakord? Nuk mendoj se do të kemi surpriza, është një emër i cili nuk i vjen kryeministrit, nuk i vjen si një emër i cili nuk do e donë, pa tjetër që do të ketë pasur dhe konfirmim nga ana e kryeministrit, dhe mendoj se do të bëhet ajo procedura, firmosja dhe pas ceremonia e prezantimit të drejtorit të ri të përgjithshëm policisë tek policia e shtetit. Jurga Sabet, falenderoj që ishe në studio.